Si e? Si? Shkuar. Ka qenë aty që duke kryer atë veprim është kapur nga ju, është neutralizuar. Dua t'u falenderoj për punën e bërë sot në mbështetje të ligjit dhe në respekt të uniformës tonë. Jam këtu për t'u dhënë mbështetje, për t'u falenderuar dhe përgëzuar pa masë për detyrën që ne e realizojmë çdo ditë. Ju uroj shërim të shpejtë dhe ju faleminderit për gjithë sakrificën që bën. Mbështetja jonë është, kështu që faleminderit për gjithë durimin dhe për gjithë profesionalizmin që treguat sot. Shkuar. Falenderoj për guximin, profesionalizmin dhe vendosmërinë që treguat sot. Ty dhe gjithë kolegëve të Prosh. Shkuar. Ndihma mjekësore s'do mungoj. Si je? Me shëndet. Je dëmtuar shumë? Po, bravo. Shkuara. Bravo, shumë faleminderit.